Ja ku jemi prap. Unë jam Sokol Balla, kjo është programi im Real Story, I cili rikthehet pasi në prerë shkurtën transmetim në këtë fillim të sezonit të ri politik. Do të jemi së bashku çdo ditë në orën 21 këtu në Report TV. Dhe I ftuari I parë I këtij emisioni të parë do të jetë kryeministri I vendit Edi Rama. Edi Rama në fakt çdo muaj që kalon thyen një rekord vetes tij, duke qenë kryeministri më I gjatë në detyrë I periudhës së pas rënjes së komunizmit. Dhe përballë një opozite të hallakatur, së cilës I ka humbur vula ose më saktë vula e cilës është ende në gjykat, duket se Partia Socialiste dhe kreu I saj duhet kenë një qeverisje të qetë. Por nga ana tjetër ne dimë se sa më shumë qëndrosh në pushtet, aq më shumë ti fillon dhe gabon. Futur këtu dhe elementin Ilir Meta, I cili më njëherë pasi doli nga presidenca, mobilizoi opozitën dhe për herë të parë detyroi dhe Sali Berishën pak ditë më parë të bënte një marrëveshje zyrtare me të. Por këti koalicioni që në 2013-ën Josefina Topalli ju drejtua si koalicioni qelpsirave, I është bashkuar dhe një aleat I papritur, hakerat e Iranit, të cilët pothuajse çdo javë godasin autoritetet, blokojnë sistemin dhe javën e kaluar të transmetuan apo publikuan çdo të dhënë mbi udhëtimet private dhe zyrtare të kryeministit Edi Rama, duke filluar nga viti 2005. Përballë këtij koalicioni të gjerë, cilit po e shtohet greva e pedagogëve, themi pak naisitë e njerëzve, gjithsesi kryeministri Rama personalisht duket I fortë. Por nga 1 janari Për Balti do tjetë një armik tjetër, ende I padukshëm, ende I panjohur, por që ka nisur kërcënoj. Është dimri ashpër dhe shtrëndimi I faturave të energjisë. Sa do të mundet Edi Rama ti bëj ballë kësaj lufte frontale që po I nis në fillim të nëntorit dhe që me gjas do të përfundoj në mars, vetëm pak ditë para fillimit të fushatës elektorale të zgjedhjeve lokale. Për gjitha këto ndiq një bisedën tonë, timen dhe të kolegëve të mi me kryeministin Edi Rama të enjten në orën 21 në Real Story. Këtu në Report TV. Deri atëherë, shihemi.